Të bësh plazh në vjeshtë nuk shihet më si sfidë. Mesi i tetorit, shoqëruar me temperaturat të larta, ka rikthyer pushues të shumtë në Durrës. Vizitorë të grupmoshave të ndryshme këtë fundjavë po shijojnë rrezet e diellit dhe ujin e detit. Të ardhur kryesisht nga Tirana, ata thonë se janë të kënaqur me atë çfarë gjejnë në këto ditë të nxehta vjeshte. Shumë bukur, më mirë s'ka. Sot 13 tetor sa i takon është. Bukur, koha e mirë. Gjynat më së shfrytëzosh. Disa preferojnë të zhyten në det, të tjerë shfrytëzojnë për të shëtitur, vrapuar apo edhe për të drekuar. Ka gjë më të mrekullueshme. Sa po dolet nga uji. Sa po dola dhe isha deri ke ura atje, me natë, jemi çik simpatizant natë, vi nga Tirana. Fundjava është relaksuese, ne vim nga Tirana, jemi me gjithë familjen, është shumë relaksuese, është afër. Kohë e bukur, çmimet janë disi të mira, ambienti është i pastër. Plazhi i Durrësit mbetet mjaft i frekuentuar, jo vetëm gjatë stinës së nxehtë të verës, por gjatë gjithë vitit. Duke u kthyer ndër zgjedhjet e para për dhjetra dhe qindra qytetarë, të cilët një ditë pushimi duan ta kalojnë në det.